Parashikimi i motit në RTS. Të nderuar shikues të Radio Televizionit Shqiptar mirëmbrëma, mirë se erdhët në përditësimin e kushteve atmosferike. Vorbulla ciklonike po ushtron aktivitetin e saj në mesdhe, duke shkaktuar rreshe shiu dhe stuhi në brigjet e Ballkanit të perëndimor në fillimin e javës. Pra në vendin ton, për orët e mbrëmjes do të kemi rreshe shiu në zonën perëndimore dhe rreshe bore në veri lindje dhe jug lindje intensive. Temperaturat në ekstremet e tyre regjistruan vlera. Në zonat malore 2-13 gradë, zona qendrore 8-18 grad, në Bregdet 8-18 grad Celsius. Edhe në Kosovë, për ditën e martë, moti do tjetë me vranësira dhe reshe shiu, por temperatura do të zbresin 4-6 grad në mëngjes, 8-12 grad Celsius në orët e mesditës. Për 24 orët e ardhshme, në vendin ton do të kemi reshe shiu në zonën perëndimore dhe reshe bore për gjatë lindjes në pjesën e parë të ditës. Pas dite, reshe do të humbasin intensitet. Era do tjetë veri perëndi me shpejtësi 8 meter për sekundë dhe dallëzim të forcës 3 në ditë të hapur. Temperatura do të jenë me rënje. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashk natën e mirë. Rajoni Nesër. Europa Nesër.